Arbana Osmani sa po ka sjell në jetë fëmijën e saj të tretë me Eduard Grishaj. Vajza e shumë pritur erdhi dhe Arbana i ka dedikuar asaj fjalët më të ëmbla në një postim në rrjetin social Instagram. Dreams do come true. Ëndrat bëhen realitet, është shprehur Arbana në anglisht. Bekimi i tretë i jetës sime sot na mbushi plot jetë, mirë se vjen Zoe. Unë, baba i yt dhe vëllezërit e tu, që tani po të shmendemi pas vajzës që aq shumë ka më ndëruar, ka shkruar Arbana krahas fotos me Zoin e saj të vogël. Kujtojmë se moderatorja e Big Brother VIP Albania, Arbana Osmani ka treguar në rrjetet sociale se si e mësoi gjininë e fëmijës së tretë. Me anë të një ask në Insta Story, moderatorja i është përgjigjur një ndjekseje, ku ka treguar se gjininë e bebit e ka zbuluar kur ka qenë me pushime, dhe nga emocionet nuk kanë bërë asnjë xhirim. Nuk kishim dhe ashtë organizuar, kur e morëm vesh kemi qënë me pushime, plus unë kisha shumë kuriozitet dhe emocione, kështu që nuk kemi xhiruar gjë, e nga që kishim dielli në gjumë, as nuk bërtisnim dot, kujtime dhe emocione të bukura për ne të tregjit se si, shkruan moderatorja.